Mëngjesi i sotëm e gjeti Prishtinën në një kaos komunikacioni. Kjo pasi që po bëhet testimi i radhës i shëndërimit të gjithë unazës qendrore të kryeqytetit, në çarkore një kashe për automjetet. Vrejnë kolonat të gjata veturat të cilat janë të blokuara në rrugë, e qytetar të frustruar me gjendjen. Analisti politik Milaim Zeka i ka reaguar kryetarit të Prishtinës për parim Rama në lidhje me eksperimentin me rrugët një kashe. Madje si që është shprehur Zeka, Rama e ka trupin në Prishtinë e trurin në Paris. Ja postimi i tij i plot. Kaos në për rrugët e Prishtinës, më duket se për parim Rama trupin e ka në Prishtinë e trurin në Paris. Qysh more menon kynjeri që funksionon trafiku një kash në Prishtinë, ku çdo gjë është e degraduar, po shpresoj shumë që një ditë i tekët dikujt me na eksperimentu prapanicën duke na fut mullarin bashkë deri te goja. Janë 1000 veprime e vendime të tjera që do të nderonin kryetarin e do të çlironin Prishtinën ama shumë ma let mutall me ne popullin hajvanat. Sot u dash të gjithë qytetarët mi parku makinat në për rrugë edhe me dal me pshur këtë eksperiment të leshit, ka shkruar Zeka.